Mos nxjerrja e një vendimi të ri për masat kufizuese i ka dhënë fund gjendjes emergjente në furnizimin me energji elektrike. Qeveria konfirmoi se Kosova zyrtarisht ka kaluar krizën pas mbarimit të periudhës emergjente 90 ditore në 3 muajt e parë të vitit. Me këtë, ka përfunduar edhe puna e Komitetit Teknik Emergjent në kuadër të Ministrisë së Ekonomisë që përbëhej nga aktorët kryesor publik e privat në sektorin e energjisë. Mosvazhdimi i vendimit për masat emergjente nënkupton përfundimin e tyre. Komiteti Teknik Emergjent është trup me karakter këshillues për ministrin përkatës të energjisë në kozgjatjen e masave emergjente në furnizimin me energji. Ndonëse ende nuk dihet kur, lidhur me punën dhe rekomandimet e nxjerra nga ky trup këshillëdhënës, pritet të ketë një raportim nga kryesuesja, ministra e Ekonomisë Ardan Rizvanolli. Komisioni Teknik Emergjent komunikon me Ministrin përgjegjës për energji për mes informacionit, këshillave dhe rekomandimeve. Ministri Rizvanolli do të raportoj për punën e komisionit në përputhje me kërkesat dhe obligimet ligjore që ajo ka. Me rekomandim të Komitetit Teknik Emergjent, korporata energjetike për mes një marveshje kishte autorizuar kompanin private për furnizim KESCO të tregtoj me importin e energjis nga subvencioni i qeveris. Kjo marveshje dhe komplet menaxhimi i krizës energjetike nga qeveria do të jetë subjekt i punës së komisionit hetimor parlamentar, i cili u formua javën e kaluar. Po ashtu, një komision tjetër parlamentar do të kryej një hetim më të gjerë mbi vendimarrjen në sektorin e energjisë nga viti 2006.